një histori politike. Janë ngritur disa pikpyetje, janë vendosur madje në akuzë, gjykata, drejtësia si e shitur politikisht, edhe shumë diskutime të tjera të argumentuara edhe nga juristë, po edhe nga politikanë të opozitës kryesisht, që publiku ne gjejmë përballë disa situatave që kanë nevojë të diskutohen. Rumano, a tregoi, a e vuri në pikpyetje sistemin e drejtësisë kjo çështje, kjo dosje, mënyra si u trajtua, por duke hequr edhe peshën politike, duke i ndenjur thjesht ftohtë argumentave juridik. Ka pikpyetje drejtësia sot? A është ajo e përdorur politikisht? Jemi në një drejtësi pas vettingut, në një drejtësi që pretendohet që po shkon përpara. Kjo është një çështje që ka padur ngarkesë shumë të lartë mediatike, politike, pra opinioni publik ka patur një ndikim të drejtë për drejtë tek opinioni publik, sepse është një çështje që është debatuar shumë, është një çështje që është pritur që të kishte një vendimarrje të ndryshme, ndryshe pritet nga njëri krau, ndryshe pritet nga krau tjetër. Debati që është bërë për këtë çështje nga qoftë edhe në parlament, përfshirja që ishte nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët shkuan në një masë shumë të madhe u paraqitën kanë qenë prezent në seancën gjyqësore duke krijuar atë përshtypjen që për te edhe për shtypjes që kërkonin që të bënin të ushtronin një presion ka shi trupës gjyqësore. Ajo që unë mund të them dhe që është bindja ime, E prekupat është Lita për para, që nuk mund tjetë në me thënë e motivuar politikisht kur një trup gjykues. Unë jam bindjen time, gjithmonë. Ka dhenë pako për para një vendim në favor të partisë në kërtim? Zdo person ka, zdo subjekt ka opinionin e vetë. Unë jam time. Të paktën përsa i përket trupës gjyqësore që ka gjykuar këtë çështje, të gjithë e dim që nuk mundet dot që të flasim lidhur me integritetin e tyre. Pra janë në shkuptim, nuk flasim dot sepse janë dot, me integritet të lartë apo historiku na tregon absolutisht. Integritet është një trup gjyqësore, është një trup gjyqësore që e them me bindje të plot që është e pandikuar politikisht. Nëse kam vendosur drejt apo kam vendosur gabuar, kjo është tjetër gjë. Pra ne po e japim opinionin tonë dhe po themi që nuk ka... Çfarë ke parasysh kur flet për integritetin e tyre në vendimet që kanë dhënë në raport me politikën? Nuk janë të kapur politikisht si trup gjyqësore. Pra njihen të tre gjyqtarët që janë gjyqtarë me integritet të lartë profesional. Njihen në rrethet profesionale? Janë të kapur politikisht apo profesionalisht? Atëherë, integriteti duhet të jetë ka një ndryshim, po i kanë të profesionalizmit. Se kanë të dyja. I kanë këtë pjesë që janë të lutur. Flasim për zotin Xhafa që ka influencë shumë të mëdha në drejtësi. Kjo është çështja. Nuk ka problem, thonë unë. Unë ditë them, po e diskutojmë, unë nda marrë mendimin tuaj për këtë pikse. Nuk janë pikë pyetje të thjeshta. Këtë asë nuk mund e ndot që ta aludoj. Këta i kanë bërë rezistencë, i kanë thënë mos më ofë. Unë ja vendimin tim, nuk ka lidhje me këtë. Unë njoh integritetin e këtyre gjyqtarëve. I njoh personalisht. Nuk i njoh personalisht. Njoh integritetin e gjyqtarëve nga, sepse kam... Në histori nga historiku i vendimeve, thua. Absolutisht. Kanë pasur herë tjetër këta përveç gjyqit të vulës, ndonjë proces apo dosje që ti vinë në provën e integritetit. Nuk ka patur shumë procese gjyqësore që të jenë politike, le të themi në thonjza, që të jenë gjykuar në ana e gjykatës. Si e krijove perceptimin? Po tash ti një të tre gjyqtarë, tash një të tre gjyqtarë do të flasë kish. Po po duhet të flasë. Kështu që duhet të flasë. Jo, jo, unë besoj që Genti sa argumenta duhet të ketë. Kjo pjesë ka nevojë. Sa ta mbaroi Genti menjëherë?